10 vjetorin e themelimit të partisë Lëvizja Socialiste për Integrim e ka shndërruar në një ditë aktivitetesh bamirësie. Vetë kreu LSI Ilir Meta ju bashkua aksionin të rinjve të LSI-së për pastrimin dhe rikonstruksionin e ambjenteve të dy qendrave sociale, Shtëpisë së Fëmijëve Zyber Hallulli dhe Qendrës së Zhvillimit Pëllumbat. Aksioni u shoqërua me apelin për më shumë përgjegjësi sociale dhe solidaritet ndaj njerëzve në nevojë. Është e rëndësishme të rrisim përgjegjësitë sociale, është e rëndësishme të zhvillojmë solidaritetin ton me të gjithë komunitetet që kanë më shumë nevojë për ndihmë, për mbështetje dhe për solidaritet. Në ditën e 10 vjetorit, kjo forcë politike ka organizuar në gjithë vendin një sër aktivitetesh sociale. Një nga figurat kryesore të LSI, ministri i transporteve Edmond Haxhinasto, u angazhua në pastrimin e mbikalimit të Kasharit. Ktu jemi për të vazhduar atë iniciativë të bukur që ka ndërmarr LRI-ja për të ofruar kontributet e saj për punë komunitare. Por sot gjithashtu është rasti që fillojnë edhe punimet për rikonstruksionin e këtij segmenti nga Tirana në Kashar dhe në Rinas. Koincidon edhe me vizitën që do të ketë së shpejti në Shqipëri Papa Francesku,